Libri është miku më i mirë i njerëzit, një shprehje e cila sa vjen dhe po zhvën të gjithmonë dhe më pak në shoqërinë tonë. Bota virtuale, komunikimi nëpërmjet rrjeteve sociale, apo edhe shpenzimi pa kriteri kohës gjatë lundrimit në internet, po i largojnë gjithmonë dhe më shumë njerëzit nga leximi. Më të kërcënuar janë të rinjt. Disa student në Universitetin Fanoli të Korçës dhe konkretisht në degën Gjule Tërsi, shprehen se tek libri kanë gjetur komunikimin me shpirtin dhe vazhdojnë të mbrojnë idenë se nëse lexon, je edhe më i komunikueshëm, shprehesh më bukur dhe njëkohësisht, sipas tyre, libri mbetet më i besueshmi. E frekuenton shpesh bibliotekën? Unë e frekuentoj shumë bibliotekën dhe dua të them që në fakt jam rritur me këtë frym, qoftë në familje, qoftë kam patur fatin që në vitet e para të shkollimit tim të kem profesor dhe pedagog të cilët më kanë rritur me këtë frymën e leximit. Ndoshta e vetmja mënyrë që njeriu të ecë përpara që në moshën e tij të vogël, por dhe që më tepër të ketë të gjitha dyert e hapura është kontakti dhe dyert që do t'i hap libri. Në fakt ditët e sotme raporti me librin ka filluar të ndryshojë paksa. Ndoshta flas për të gjithë përfaqësuesit e moshës time që realisht e kemi kuptuar vlerën e vërtet të librit, por në qoftë se shohim brezat të cilat ne kemi pas, kontakti i tyre me librin është më i pakt pasi ashtu siç e dim rjetet sociale dhe mënyrat e tjera që ata ta shpenzojnë kohën e lirë, është i tillë që ndoshta këto janë kushtet dhe në këtë mënyrë ata e shpenzojnë. Lexon vetëm ato që të kërkon pedagogu në leksion apo lexon edhe libra të tjerë? Unë lexoj edhe librat që pedagogët vetë na i sugjerojnë që të lexojmë për leksione, sepse normalisht është pjesë e punës, pjesë e lëndës që un kam zgjedhur duke qenë se studioj për gjuhë letërsi, por lexoj edhe libra jashtë shkolle, sepse të gjithë ne kemi dhe preferenca tona, shpeshe librat, për të mos thënë që na imponohen dhe duhet që t'i lexojmë në ambientet shkollore, kemi dhe ato librat, autorët tonë të preferuar të cilët, çdo libër të tyre nuk mund t'a lem pa lexuar. Po nesër si mësuese, tek nxënësit, si do t'a ngacmosh ti dëshirën që dhe ata të lexojnë si ty? Këtë që do ta bëj ashtu siç e kanë bërë profesorët e mi deri në ditët e sotme, apo ashtu siç e ka bërë familja ime që na hapat e mia të para në kontaktin me librin. Se si e bën këtë pedagogu në shkollë, besoj e kuptoj sepse e kërkon në programin mësimor, po familja si të ka afruar me librin? Duke qenë se vetë familjarët e mi janë lexues të rregullt, ata madje që në hapat e mia të para, shpesh kur në bibliotekën tonë të shtëpisë, nxitjet e para kanë qenë pikërisht aty, duke shkuar tek ato libra që ishin aty, apo me atë indiferencën e një fëmije, apo me ato kapricët e një fëmije, duke i luajtur, apo duke i parë, apo thjesht duke parë ato figurat që ndoshta për atë mos ishin pikërisht ato më interesantet. Por që me kalimin e viteve, kuptohet që figurat ishin thjesht dytësore dhe vlera e vërtet ishte ajo që ka libri mban të brenda. Duke qenë se jam një deg studimore që është gjuhë letërsia, do më thënë për bazë sigurisht që ka letërsin dhe gjitha të botën e librit. Edhe normal që nuk e kemi të shkëputur, por kjo sigurisht është edhe një zgjedhje ima. Për deri sa zgjodha që t'jem në këtë deg, sigurisht e dua librin edhe dua që t'i kem kontaktet me të. Edhe në që se do isha në i deg tjetër në base për sëri, besë se mardhen jenë me librin qëto kush duhet ta ketë edhe është një, ledhemi një përfshirje e gjdo njëri në një botë tjetër. Është krejtë ndryshet që kosh një film, ndryshe që kosh një apo një material tjetër që s'ka lidhje me librin dhe tjetër që ta marrësh këtë përjetim dhe çdo lloj emocioni nëpërmjet librit. Si mendon ti që do t'i nxitësh fëmijët sot në këto kushte kaq të vështira, le të themi në thonjza, për ta lexuar librin sepse interneti po bën punën e vet, tabletat, telefonat, kompjuterat, laptopët, të gjitha janë në funksion të internetit. Dhe mendon se fëmijët janë shumë më të afeksionuar me internetin sesa me librin? Është shumë e vërtetë, ne gjithë jemi koshient për këtë realitet dhe kudo, le të themi, është një temë, le të themi që është bërë problematike se sa të lidhur janë brezat e rinj me botën virtuale. Kjo është diçka shumë e dëmshme në radhë të parë për marrëdhënien që do të krijojnë ata me botën jashtë, me shoqërinë, sa social do jenë ata nesër pas nesër dhe në radhë të dytë se si shkëputen gradualisht gjithmonë në më shumë marrëdhëniet me librin. Një libër, sado i vogël qoftë ai, nëse lexohet në radhë të parë pasuron botën tënde edhe në të folur, pasuron fjalorin tënd. Dhe për te i kësaj, pasuron edhe asaj shka ti percepton mbi atë që të përsjell libri. Krijon opinionin tënd, bëhesh më analist, më depërtues në shumë çështje të tjera edhe në jetë më pas, edhe për te i librit. Për përkthyesin,
autorin dhe pedagogun Eris Rusi të rinj duhen nxitur që të komunikojnë pastër në gjuhën shqipe dhe të vazhdojnë të lexojnë. Ai përcjell mesazhin se të lexosh do të thotë të jetosh. Si pedagog në lëndën e gjuhëlehtërsisë këtu në Universitetin Fanolit Korçës, ndoshta jeni dhe më pranë asaj se sa çfarë marrëdhënie kanë sot studentët me librin. Si e shikoni ju këtë lidhje midis tyre? Ne jemi në ambientet e bibliotekës Fakultetit të Edukimit dhe Filologjisë dhe studentët e dinë shumë mirë edhe domethënien që Borgesi i ka dhënë bibliotekës duke konsideruar atë një lloj parajse. Pra jemi në parajsën e fakultetit, aty ku ndodhen librat, po jo vetëm librat dhe tekstet e lidhura drejt për drejt me lëndën e letërsisë, po edhe tekstet të shkencave të tjera. Çka dëshmojnë që ajo që mund të sjellë kënaqësi dhe emocion, fare mirë mund të përshtatet edhe me materiale që kanë përmbajtje mirëfilli shkencore. Më duhet të them që si pedagogi lëndës së letërsisë, gjej me interes të ushqej kuriozitetin, vëmendjen, po edhe pasionin me studentët me të cilët bashkëpunoj çdo ditë. Sepse vetë procesi i leximit është i individual, po të jep kënaqësi në momentin që ti e kalon si nxitje tek studentët e tu. Dhe janë studentët pastaj që në të ardhmen në profilin e tyre si mësues duhet t'ja te kalojnë nxënësve të tyre. Pra është një rreth i mbyllur, ku është e mira ajo që qarkullon, ku është e dobishmja ajo që qarkullon, ku është edhe kënaqësia e vlerave mirëfilli letrare që tekstet, letërsia bartin në vetvete dhe shërbejnë si modele të mira dhe që duhet ndjekur nga shoqëria shqiptare. Me sa keni parë ju gjatë punës tuaj për disa vitesh në këtë universitet si pedagog, konkretisht në gjuhëlehtërsi, janë afruar apo janë larguar studentët librit? Më duhet të them që një nga nismat dhe objektivat kryesor të çdo departamenti gjuhëlehtërsie ka të bëjë me afrimin e studentëve, me afrimin e komunitetit, me afrimin e qytetit pranë librit. Sot është naive të mendohet që nuk kemi një ndërthurje të informacionit të marrë nga interneti edhe në hartimin e projekteve të ndryshme, edhe në hartimin e detyrave të kursit, por të themi që pasqyra kryesore ku duhet të përballemi gjithmonë në punën tonë me studentët, duhet të jetë libri në versionin klasik të tij. Mendon se përdorimi, le të themi, pa kriter ose shfrytëzimi i panevojshëm i internetit po i çon nxënësit drejt humbjes të komunikimit ose si thuash drejt një moslidhje të mendimeve të tyre? Ndoshta ju e keni hasur edhe me studentët tuaj? Më ndërmendet një qëndrim që unë e kam darë edhe me studentët e mi i Machiavellit, i cili në një letër drejtuar një miku të vetë, i drejtoi që letërsia na ofron një vetmi të mbushur me njerëz. Pra edhe në vetmin tonë kemi mundësinë e dialogimit. Ndërkohë që rrjetet sociale sot në herë të japin iluzionin e komunikimit ose të qenies në kontakt me shumë individ, por në thelb kjo ka një zbrastie shumë të madhe sepse ajo çka komunikohet është e sipërfaqshme. Këtu mund të shikoj atë aspekt në njërë penalizues të botës teknologjike në raport me librin dhe leximin. Por mes leximit, asnjëherë nuk mund të mendohet që mund të kemi pengesa në raportimin e vetes tonë me të tjerët. Përkundrazi, por mes leximit është gjithmonë e mundur që të dalën pa ajo anë e jona me mira, me bukura, më intimja, që na bën të rivlerësohemi dhe të marrim gjyrime fort pozitive për komunitetin dhe shoqërinë ku ne jetojmë. Të gjithë procesi i leximit ne kemi mundësi që të shohim mikun, që në këtë rast është libri dhe në gjendet si tillë kurdo erë. Sa i takon shembullit konkret të Fakultetit të Edukimit dhe të Filologjisë, më duhet të them që është kënaqësi edhe për mua të flas për ekzistencën edhe të një klubi leximi, Ozoni Letrar, të ideuar nga vetë studentët e departamentit të gjuhë letërsisë, i cili inicion edhe nismat të promovimeve të ndryshme të librave, publikime të artuara edhe nga vetë studentët, që tregon interes dhe vëmendje për gjëra konkrete në shtegun e publikimit dhe të letërsisë.
kur këto nisma vinë nga studentët, për ne është kënaqësi dhe nderim i veçantë. Më ngacmuat pak me këtë pjesë sepse duhet kaloj në anën tjetër tuaj, të kualifikimeve tuaja. Juve nuk jeni vetëm një pedagog, jeni një botues, një shkrimtar, shumë i njohur tashmë dhe i afirmuar në qytetin e Korçës. Atëherë, sapo mundoheni që ndoshta për të pjesën tjetër t'i afroni nxënësit ose le të themi të rinj sot me shkrimin, me botimet? Në pasionet e mia për kthimin dhe të bëri letërsi zënë një vend të rëndësishëm dhe e quaj si një pasqyrim edhe të realizimit të dëshirave të mbrujtura që në fëmiri, pra të shkruash dhe të përkthesh duke vënë në kontakt kulturat të ndryshme me kulturën e vendit tënd dhe ky është një mekanizëm jashtëzakonshëm në vetvete. Dhe kjo nuk është diçka ekskluzive e imja, sepse kur ne i pyesim studentët, të gjitha ata thonë që kanë provuar të shkruajnë. Pra, të gjithë procesi i artikulimit të imagjinatës ekziston. Ka nga ata të cilët vazhdonin ende të shkruajnë dhe i ruajnë në një mënyrë, në një herë të madhe krijimet e tyre. Por, çka na intereson është fakti që edhe vetë studentët, megjithëse nuk kanë realizuar botime ose publikime të tyre, prapse prapë e kultivojnë ata vetë procesin e të shkruarit si një proces i cili të lehtëson, ta bën më të ëmbël ekzistencën. Në kuadër të gjithë kësaj, cili do të ishte një mesazh që do të përcjellet ndoshta të rinjve sot? Lexoni, sepse ashtu jetoni. Besoj është një mesazh që vlen për të gjithë studentët.